E hapim këtë komunikim të radhës me mediat nga shtëpia e futbollit. Jemi sot këtu me trajnerin e kombëtar Resus dhe një Alban Bushi me skuadrën që do të nisë përgatitjet për misoren e datës 20 qershor ndaj Bullgarisë, ndeshje që do të luhet në Elbasan Arena, duke filluar nga ora 18:30. Ndërkohë skuadra do të fillojë grumbullimin në datë 12 qershor. Trajneri ndërkohë ka shpallur edhe listën me emrat e 22 lojtarëve të ftuar për këtë ndeshje, ndërkohë që sot është përballë gazetarëve për të folur në lidhje me lojtarët e përzgjedhur apo edhe për objektivat që ka skuadra. Do të fillojmë me pyetje për trajnerin Bushi. Shëndetje Bushi. Dua ta nis nga lista, mbi në sy disa emra të rinj. Do të një koment të shkurtër për disa prej tyre, mos gaboj janë 6. Recepi Bala, Cilveja, Bibo, Sukaj dhe Jata. Janë 8 lojtarë që janë të rinj që vinë për herë të parë në ekipin kombëtar, pavarësisht se kanë qenë të vëzhguar nga gjithë kohës, por me thënë drejtën kishim planin për të marrë lojtarë të tjerë këtë radhë, pavarësisht se edhe këta i kemi pas gjithmonë alternativa shumë të forta dhe shumë të mira. Pra ne quhet ekip kombëtar sepse mund të ketë dhe mungesa dhe ne kemi një listë shumë gjerë për 40 lojtarësh. Na mungojnë shumë lojtarë këtë radhë, se ekipi i parë ne kanë ikur 3 lojtarë, si është Bajrami, Mitaj dhe Simoni, kemi Behar Ismailin që na mungon, kemi Ali Vodën që për arsye teknike, me gjithë prekën për arsye teknike që nuk do të jenë, me mund të jenë pjesë e ekipit në vazhdim. Këta lojtarë të rinj që kanë ardhur janë shumë të mirë, kemi kohë që i shohim, janë lojtarë të perspektivës, që unë pres shumë nga ata, i kemi ndjekur në ekipet e tyre, nuk është se luajnë nivele shumë të larta, përveç Civejës që luan në Bundesliga, që është me ekipin e Augsburgut në Bundesligë Gjermane, lojtarët e tjerët janë në kategori 2-ta, 3-ta mund të themi, por janë lojtarë të mirë dhe të rinj që do të premtojnë për të ardhmen. Janë Ali Vodës dhe Endi Muhametit. Nuk e di, ndoshta janë kursyer që është fund sezoni apo Endri Muhameti është pak i dëmtuar, ka dhe provime datë 21, presim përgjigje nesër nga klubi, do të jetë pjesë e jona apo s'do të jetë. Kurse për këta lojtarë, si për Ali Vodën edhe për prekën, mendoj që janë arsye teknike, thjesht do të shohim disa lojtarë të rinj që kemi marrë për të radhë, sidomos në qendrën e Ermolit kemi marrë tre lojtarë të rinj, siç është Zukaj, siç është Pruti, edhe Zukaj, Pruti dhe Dajko. Do t'i shohim këtë radhë sepse janë lojtarë që vinë për herë të parë përveç Dajkos, që ka qenë me ne në Turqi, por ka luajtur mbrojtësi djathtë. Këtë radhë do ta provojmë në qendrën e Ermolit, që është lojtar, është pjesë e AEK-ut. Profesor, duke qenë se jemi në një fazë tranzicioni, se takon në emrave në listën tuaj, duke qenë se jemi në prag të një edicioni të gjatë kualifikuese, çfarë do të presim nga skuadra aktuale, të cilat janë pritshmëritë edhe për të ardhmen krahas kësaj misore dhe sa do ju shërbejë kjo sfidë? Jo, kombëtarja u 21 ose thjesht trajneri kombëtar u 21 nuk është e lehtë, nuk është e lehtë bësh plane pra. Në momentin që ti shef çdo herë 7 lojtarë të rinj, atëherë edhe plane nuk e si të bësh. Pra ti bën një plan, por në atë moment mbas një muaji me 7 lojtarë të rinj. Edhe ndryshon gjërat, se sa të njohi lojtari, domethënë ato strategjitë e trajnerit, është pak e vështirë, po na pëlqejnë gjërat e vështira sepse pa gjërat e vështira nuk mund të hetësh përpara, duhet i kalosh këto gjitari shumë lart. Mendoj që këta janë ndjem që dinë të luajnë futboll, e kuptojnë shumë shpejt strategjinë e trajnerit, strategjinë e kombëtares, dhe mendoj që do të bëjnë mirë. Ndeshja me Bullgarinë, mendoj që është një test shumë i mirë për ne, është një test që përpara testit me Armeninë, skuadra bullgare luan të një sistem me Armeninë me 5-3-2, pavarësisht se është ekip më i fortë se Armenia, domethënë e zotrojnë dhe ata topi, nuk është si Armenia që luan vetëm me kundrasun, kurse Bullgaria është diçka tjetër. Dhe ne do të na blej shumë. Do doja që të kisha edhe lojtarët që na mungojnë, që mund të jenë pjesë në shtator, por gjithsesi edhe me lojtarët që kemi, un jam shumë i bindur që ne do ta përballojmë shumë mirë si me futboll, ashtu edhe me rezultat. Se të kom politikës që ka sjellë dhe trajneri Silvinho, i cili kërkon që të gjithë trajnerët e kombëtareve të moshave të jenë gjatë gjithë kohës aktiv në bashkëpunim dhe me të, çfarë ka ndryshuar, si ka qenë bashkëpunimi me të dhe çfarë ka kërkuar, diçka specifike ndoshta, duke qenë se jeni trajneri i parë krati, se të kon lojtarëve që mund t'i afrojnë në kombëtarën e parë? Ne gjatë gjithë kohës në bashkëpunim kemi qenë me ekipin, me trajnerin e ekipit ta, si me Panuçin, si me Rejen. Jo vetëm me këta, por edhe me trajnerët U15, U17, U18, nuk është se kanë ndryshuar diçka, thjesht
puna vazhdon, domethënë Silvinho po e shef që sa që kthen kohën ke 21 që i ka lojtarët gati. Domethënë ka një luksu shumë të madh për të marrë lojtarët e 21 dhe mendoj që do të jetë një ose dy mund të jenë formacion ditën me Moldavinë. Dhe kjo është një punë e hershme e bërë e drejtorisë kombëtares federatës, duke punuar ke moshat që është domethënë primare për ekipin kombëtar, që nga U15 deri ke U21. Edhe ka dhënë rezultat, më thënë drejtë, po ta shikosh tani ekipin e parë, dje po i shifja në stërvitje, më thënë 90% e ekipit janë nga U21-shi. Dikur ne merim lojtar, më thënë nga klubet, nga mosha 27-28 vjeç, si që ka qenë shëmbull, më thënë, po thuj se gjithë lojtarët, si Gjimshiti, Mabraj, tani thjesht nuk marim ande, po i rrisim vetë dhe janë produkti i kombëtares Shqipërisë. Mosha. Alban, nuk e di, që gjëndje është sot kombëtarja U21, nëse përmënd dhe pak më parë disa lojtarë cilët të kanë shkuar të kë ekipi A, duke përfshirë Brojën, Aslanin, gjitho emrat cilët luajnë klubet në dhaja sot, a janë, a kemi në lojtarë të cilët do t'i pasojnë këto? Mendoj që ata janë shumë cilësorë, lojtarë shumë cilësorë që luajnë nivele shumë të larta, ju e thatë dhe vedëm, të nivele shumë të larta si Inter, si Chelsea, si Aslani, po kemi Bajrami që është pjesë, kemi Mita që po bën shumë mirë këllëmbëtimi me Moskës, Bajrami ke Benfica Lisabonës, Benfica B, mendoj që do i mbështesin këta, do t'i japin, do bëjnë shumë mirë me ekipin A, do jenë alternativa shumë të forta. Pastaj unë e kam thënë që ne kemi lojtar shumë të mirë në gjinë e skuadrës tonë, mund të themi që një ose dy mund të bëjnë shumë mirë, po edhe të tjerët mund të luajnë nivele shumë të mira, po kam rastin këtu që mund të përmend Pajazitin, që është një lojtar me vlera shumë të mëdha, një lojtar që po bën mirë dhe në kampionatin norvegjez i huazuar nga Fulami, që mendoj që shumë shpejt edhe ai do të jetë pjesë e kombëtares sa, si shumë të tjerë, po të tjerët mund të është pak moshë e vogël dhe edhe kanë kohë. Kemi pasaj edhe Arda Kurtulan, që është lojtari Adana Demirsporit në Turqi, që ka lënë Turqinë dhe Maqedoninë për të ardhur me ne dhe ai mendoj që do të bëjë shumë mirë, që është pretendent për luftën kombëtare na. Duke qenë se keni patur mundësinë që të organizoni disa miqësore, të ishini një pjesë lojtarëve, disa do t'i keni edhe në këtë grumbullim, a e keni në ideologjinë tuaj, në kokën tuaj, atë formacionin ideal që do t'jetë në kualifikuese të ardhshme, a e keni në idenë tuaj skuadrën që do t'keni për të tentuar, pse jo dhe kualifikimin për në fazën në finale të Europianit vitit ardhshëm? Pa tjetër që e kam, po nuk du t'i përsëris prapa të fjarë që i tharë që mungojnë 7 veta, por gjithsesi ekipi është, pra 90% ekipit mendoj që në shtator do e kemi. Ne do kemi ekip shumë të fortë. Domethënë të gjithë këta lojtarë, pavarësisht mungesave, janë lojtarë që dinë me luajtë futboll. Nuk diskutohet që do bëjmë futboll shumë të bukur. Kjo as nuk diskutohet fare. Okej, grupi nuk kanë këto emrat e mëdhenj, si më themi Spanja, Anglitë, lënë me luajtë futboll, domethënë siç është Rumania dhe Zvica që janë dy kokat e grupit, mendoj që domethënë ata do përballen njësoj si të barabartë, kjo nuk diskutohet, por gjithsesi ne kemi ndeshjen me Armeninë, do të themun të parën, pavarësisht se jemi të fokusuar tek Bullgaria tani, po kemi një ekip të fortë. Mendoj që nëse do të kemi të gjithë organikën e duhur, domethënë tek ata tre lojtarë që janë lart, për shembull Mita, Imbarami, shpresojnë të i kemi edhe Simonin, ne jemi ekip shumë i fortë. Mendoj që jemi nga pretendentët e atit grupi nëse kemi edhe këta lojtarë, por megjithse edhe mund këta lojtarë do të jenë pjesë e ekipit ta në base, prapë ekipi është shumë i fortë dhe me lojtarët që i kemi aktualisht këtu. Ka pyetje tjera? Okej, okay. Mbyllim këtë konferencë për mediat, më falenderoj për praninë dhe gjithë të mirat.